Luftimet për qytetin e Bakhmut vazhdojnë, ku rusët her pasere avancojnë dërsa rezistenca Ukrainës ka penguar rënjën e qytetit. Në mes të plumbave dhe raketave, dhjetra civil refuzojnë të largohen nga shtëpitë e tyre. Presidenti Zelenski i kërkon perëndimit më shumë armë. Nëse dorëzimi i armëve përshpejtohet, përkatësisht armët me rrezik të gjatë, ne jo vetëm që nuk do të rrihemi nga Bakhmut, por do të fillojmë të çlirojmë Donbasin, që është pushtuar që nga viti 2014, u shpreh Zelenski. Gjermania ka miratuar dërgesën e tankeve Leopard 1, të cilat do të dërgohen kur të rinovohen. Der Spiegel pretendon se ngarkesa e parë do të jetë 29 tanke. Nga ana e saj, Ukraina ka hapur hetimin për krime lufte kundër Prigozhin, themeluesit dhe komandantit të grupit Wagner. Largimi i fundit i një ish oficeri të grupit në Norvegji po ndihmon disa vende të mbledhin informacione rreth grupit famkeq.